për mes trashëgimis na të marrim edhe gjenë që trashëgohen të këni. Një prej faktorëve kryesor në zhvillimin më të shpejtë dhe më të madhë të këni personi janë edhe hormonet. Kemi edhe hormonet e rritjes të cilat ndikojnë shpesher në rritjen e shpejtë të trupit tonë, mirë po kemi rase kur rritemi shpejt dhe stagnojmë dhe qëndrojmë deri në atë masë të trupit tonë dhe gjatësisë. Kështu që kemi hasë shumë raste kur prindrit pastaj rekomandojnë fëmijët e vet dhe i dërgojnë në për sporte të ndryshme, që fëmijët e tyre të rriten. Basketbolli për shembull e përzgjedhin shumica. Basketbolli është një prej sporteve që zë vendin e parë për rritjen trupore, për shkak se gjatë kohës kur ne merremi me basket gjithmonë trupi unë është në kërcime dhe gjatë kësaj kohe unazat e trupit tonë zgjaten, por nikosisht edhe eshtrat e trupit tonë fillojnë të zgjaten për shkak të kërcimeve të për ta që bëhen gjatë kohës kur ne merremi basket. Nërsa sporti i dytë që ndikon drejt për drejt në rritjet tonë trupore është edhe atletika. Pastaj sporti numër 3 që merret me rritjen e masës dhe trupit tonë është noti.